Yes, I hope to be able to follow it to a Shpresoj që të jemi në gjendje që ta ndjek situatën derisa të kemi një përfundim të mbarë. Ne do të përqendrohemi se si ti sjellim kontejnerët nga Kina dhe shpresojmë që autoritetet shqiptare do të na lehtësojnë këtë proces në mënyrë që ky material të rikthehet në Shqipëri. Un pres që ne do ta kuptojmë të vërtetën dhe do të zbulojmë se kjo është diçka që ka vijuar për vite e vite me radhë dhe unë jam kurios të di nga një nga zotërit që është aty pse është bërë një inspektim dhe janë gjetur 20 ton të këti materiali aty, ne mendojmë se 20.000 ton është materiali rizikshëm për shkak të plumbit që është aty brënda dhe është dhe inxhinieri që është aty duhet ta kuptoj dhe qeveria duhet ta kuptoj që nuk janë vetë metalet të rënda, janë testime të caktuara të cilat i bëhen nga riciklimi i frigorifereve, të makinave dhe plastikave të ndryshme dhe këto materiali organike krijon dioksina dhe materiale të tjera, hidrokarboni, materiale kancerogjene, materiale që ju nuk doni ti merrni erë. Dhe duke që inxhinieri aty nuk e kupton se sa toksike është, ti marrësh erë, ti frymosh ato materiale. Prandaj janë mbetje të rrezikshme, jo vetëm prej prej plumit dhe metaleve të rënda. Ai nuk e përmendi fare elementet organike, gjërat që janë me rëndësi të madhe. Pra të gjithë ta këto duhen testuar nga laboratorët, jo vetëm metalet, por dhe elementet organike. Dhe ne duhet të shkojmë në fund, se çfarë duhet të bëjmë në të ardhme. Pra ne krijojmë kaq mbetje në Shqipëri në vit. Okej, a kemi ndonjë landfill të gatshëm aty? A kemi ndonjë material të duhur për të ekstraktuar zinku përpara se të çojmë te landfilli? Këto janë pyetje që duhet të ngrihen, se ne duhet të mendojmë edhe për të ardhmen, jo vetëm për të shkuar çfarë ka ndodhur këtu. E shkuar praktike, ndoshta janë krye krime, ndoshta është kriminalitet aty. Ndoshta janë njerëz që duhen ndjekur penalisht, në po duhet sigurohemi që kjo gjë nuk do të përsëritet. Zoti Puket, un kam edhe një pyetje tjetër. Në qoftë se do të verifikohen gjithë dyshimet tuaja dhe Shqipëria do duhet të ketë penalitete. Domethënë çfarë qëndrimi do të mbaj Bazeli në raport me thyerjen e kësaj marrëveshje në Shqipëri, cilat janë sanksionet dhe a do ta ndihmoni ju Shqipërinë apo qeverinë shqiptare që ti trajtoj si duhet këto mbetje, duke qenë se ato mund të jenë një problem shumë i madh për Shqipërinë dhe Shqipëria mund mos ketë kapacitete për t'i trajtuar apo për t'i menaxhuar si duhet. Jepni ju suport teknik apo ndonjë lloj suporti tjetër për mënyrën se si duhen trajtuar etj etj. Apo ka penalitete vetëm? No, the way international law works. Mënyra se si funksionon në drejtën ndërkombëtare është se ju nuk keni për të parë penalitete për Shqipërinë. Ai që ka për të ndodhur është se Shqipëria do të edukohet, nëse më parë nuk e ka ditur se si funksionon gjërat, si funksionon sipas jurisdiksionit. Dhe sektori privat i cili duhet i përgjigjet pjesës së llogaridhënies. A ishin ignorant ndaj konvencisë së Baselit, a ishin ignorant ndaj ligjit, pa nuk kishin informacion, a nuk e dini që ishin mbetje rrezikshme? Çka e mundur, dhe ata duhet të edukohen. Por, nëse ne ndjekim para, provohet se, dhe nëse ka kriminalitet, për të kursyer para është bërë këtë gjëja, dhe nëse vërtetohet që të gjithë ishin informacion, se ishin materialet të rrezikshme të përfshira, atë personat duhet të shkuar. Pra, është sektori privat i cili më përgjegjësi për këtë gjë dhe shpresojmë që qeveria nuk do të na pengojë në këtë drejtim dhe do të sigurohet që diçka e tillë nuk ka për të përsëritur. Duke edukuar të gjitha autoritetet. Okej, shkojmë në publicitetin e fundit edhe kthehemi më pas për një fjalë të fundit të të ftuarve për këtë çështje e cila vazhdon akoma të jetë her pas here në vëmendjen e mediave për të kuptuar deri ku do të shkojë dhe si do të jetë e vërteta. Është ende një histori që nuk është zbardhur plotësisht.